Dote Timotej, antari i Komisionit për punë të jashtme të Senatit Amerikan, Chris Murphy, ka kërkuar përsëritje të zgjedhjeve në veri të Kosovës, ndërsa ka ndarë disa kushte për normalizim të situatës. Ai thekson se forcet e policisë së Kosovës duhet të tërhiqen nga terreni dhe në godinat komunale duhet të ketë qasje të kufizuar vetëm për nënpunës civil. Nga ana tjetër, Murphy bën thirrje që Serbia të punojë për normalizimin e situatës duke marrë hapa për ndalim të protestave nga qytetarët e saj. Gjithashtu, sipas zyrtarit të lartë amerikan, dy vende duhet punojnë për asociacionin e komunave me shumicë serbe, si dhe zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara.